Familjarët e Enver Veizit, i cili mbeti i vdekur nga protesta e opozitës atëhershme më 21 janar 2011, kanë deklaruar se nuk kanë më besim tek drejtësia për zgjidhjen e çështjes së tyre, por shpresa vdese fundit janë shprehur ata. Hishmet Veizi, vëllai i Enver Veizit, njërit për katër viktimave të 21 janarit, shpreh zhgënjim për faktin që kanë kaluar 9 vite dhe akoma nuk është bërë drejtësi. Nuk kemi asnjë gjë për të folur, se jemi ngopur me llafe, me gjëra, nuk kemi asgjë. A kërkoni drejtësi? Drejtësia nuk kërkoj. Vitin e kaluar keni thënë që me ngritjen e spakut, nuk kemi ngopur me drejtësi, kemi shkojmë në drejtësi. Nuk kërkoni më asgjë si familjar? Shkojmë asgjë për vetëm. Po shkojmë asgjë. Jemi ngopur me 9 vjet, jemi ngopur, zgjuam të flasim asgjë. Ndërkohë Mbesa e Enver Veizit u shpreh se shpresa vdes e fundit dhe kjo shpresë është drejtësia e re. Neve kanë kaluar 9 vjet dhe jemi akoma disi të mërzitur për arsye sepse nuk është zbardhur akoma e vërteta. Gjithsesi shpresa vdes e fundit dhe të shpresojmë se me reformën e drejtësi, drejtësia do të rrihet vend dhe vrasë gjagjajt ton do të identifikohet saktësisht.